Partia për drejtësi, integrim dhe unitet deklaron se nuk do të toleroj aktet e turpshme të refuzimit të çanëve në kufi nga shteti grek. Çështja çame duke se do të kushtëzoj bashkëpunimin e PDU-s me aleatët e saj politik. Idrizi deklaroi se majoranca duhet të mbajë premtimin e bërë në zgjedhjet lokale për të zgjidhur çështjen çame. PDU bëri të ditur se do të kërkojë miratimin e një rezolute në parlament, e cila do të detyrojë qeverinë shqiptare për të impenjuar seriozisht. Na është premtuar nga shumica në pushtet, me të cilën ne jemi në koalicion, që në përputhje me detyrimet e traktatit të miqësisë, kjo çështje do të trajtohet siç duhet. Ky është minimumi që mund të bëjë qeveria shqiptare, dhe ne do ta shtyjmë që ajo të mos i shmanget detyrimit për cilën është zotuar. Ne duhet të miratojmë një rezolutë në parlament, e cila do të ketë karakter detyrues për qeverinë. Pra kjo çështje nuk do të jetë thjesht detyrim mes palësh politike, por një detyrim i gjithë klasës politike shqiptare. Ka ardhur koha që kjo rezolutë të realizohet dhe të mos shtyhet më. Kreu i PDU-s Shpëtim Idrizi vuri në dukje se sjellja refuzuese ndaj çanëve tregon si liria e lëvizjes së lirë po i frikson grekët. Ai bëri thirrje shtetit shqiptar që të mos hesht, por të bashkëpunojë për të mos lejuar përsëritjen e situatave të tilla. Liria e lëvizjes, hapja e kufive, i frikson trashëgimtarët dhe atyre që jetësuan spacimin etnik dhe genocidin mbi çanët. Them trashëgimtarët në kuptimin e pasusëve genetik dhe jo se duhet vendos lidhje tërësore midis shtetit grek të asaj kohe dhe shtetit sotëm. Por ndërkohë duhet të nënvizoj se sjellja refuzuesve, refuzuese ndaj çanëve në kufi, i fajson grekët e sotëm, i vë ata në pozitat e mbrojtësve të kriminelëve të pararësve të tyre. Askush nuk mund të toleroj për një kohë të gjatë akte të tilla të turpshme. Këto deklarata kreu i PDU-s Idrizi i bëri gjatë një aktiviteti të organizuar me rastin e çeljes së javës çame në Tiranë. Sipas kësaj partie deri tani Shqipëria politike nuk ka bërë asgjë për të zgjidhur këtë çështje, megjithëse në vend jetojnë mbi 300.000 çam.